Dashuri dhe urrejtje është ekspozita e çelur në ambjentet e qëndrës së gruas Lindart në Tiranë, me pjesëmarrjen e artistëve shqiptarë që jetojnë brënda dhe jashtë vendit. Arti modern dhe konceptual, i përmbledhur në këtë aktivitet, ka sjellë për publikun një ekspozitë ndryshe nga të zakonshmet. Video, performancë, instalacion, piktura, grafik, fotografi kanë qenë punët e paraqitura nga pjesëmarrësit e saj. Artistët e paraqitur në të janë emra të njohur, por edhe të rinj të artit vizual në Shqipëri, ku përmenden Fabiola Jozja, Mark Valenzja, Flutura dhe Besnik Haxhillari, Lumturi Blloshmi, Valbona Musliu, Dori Salaj e të tjerë. Pjesa më e madhe e këtyre artistëve kanë qenë pjesëmarrës dhe fitues të çmimeve të ndryshme në aktivitete kombëtare dhe ndërkombëtare, si në bienale të ndryshme, konkursit të përvishëm të arteve vizuale o nufri e të tjerë. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për rreth 2 javë në ambjentet e qëndrës Lindart.